Festat e fundvitit janë shumë pak javë larg dhe Pogradeci vijon të mbetet gjysmak në zbukurime. Vetëm sheshi 100 hapa drejt Europës dhe sheshi në qendër të qytetit përballë bibliotekës Mitrushkuteli ka zbukurime me drita dhe dekor të thjeshtë, këto të vendosura qysh për festën e verave dhe gështenjave javë më parë. Ju fundjava që po përkon me festat kombëtare të shlirimit dhe ngritjes së flamurit nuk i ka sjell atmosferën kuq e zi Pogradecit. Edhe pse autoritetet vendore justifikohen se ka ende kohë për festa. Të shpresojmë që atmosfera kuqezi e 28 dhe 29 dorit, festës së ngritjes së flamurit dhe të shlirimit, të ketë një atmosferë të denjë për një qytet si Pogradeci me një turizëm që nuk i mungon. Festat e fundvitit, të shpresojmë që të kenë dekorin e shumë pritur që i takon qytetit turistik.